Përshëndetje të gjithë, themi së bashku në këtë hapësirë të drejtë për drejtë në Report Televizion. Do të qëndrojmë deri në orën 14 për të përcjellë këtu gjithçka që ndodh në kohë reale. Së pari do njohim me titujt kryesor. Ministria jashtme Olta Gjatçka ka folur sërish për takimin që pati në Bruxelles me homologun grek Dendias, ku biseduan për çështjen e arrestimit të Fredi Bellerit. Gjatçka tha se i bëri të qartë se kjo nuk është një çështje politike, as e të drejtave të njerëzit, por e drejtësisë. Sipas Olta Gjatçkës, kjo çështje s'duhet të ndikojë në marrëdhënie dypalësh. Deputeti i ri themelimit Flamur Noka është thirrur në prokurorinë posaçme të SPAK në cilësinë e deklaruesit për kallëzime zgjedhore të depozituara në SPAK për kandidatën e Partisë Socialiste në Roskovec dhe për aplikacionin aktivisti. Pas daljes nga SPAK, Noka tha se kemi paraqitur disa padi për batërdin e Partisë Socialiste gjatë fushatës. Aksidentet rrugore shkaktuan 2 viktima gjatë 24 orëve të fundit në Tiranë. Një 17-vjeçar humbi jetën në zonën e Baldushkut, ku adoleshenti humbi kontrollin dhe makina u përplas me bordurën anësore. Ndërsa sot në aksin rrugor Tiranë-Elbasan ka humbur jetën nga përplasja e dy mjeteve një 55-vjeçar. Krye diplomati i Bashkimit Evropian Borrell pas takimit të ministrave të jashtëm të blokut në Bruxelles paralajmëroi Serbinë se duhet të zgjedh mes raporteve të mira me Rusinë dhe aspiratave euroatlantike. Sipas shefit të BE-s për politikë të jashtme, mbajtja e lidhjeve të ngushta me Rusinë s'është në përputhje me integrimin në Bashkimin Evropian dhe është e dëmshme për vetë Serbinë. Vllaznia e vajzave ka mbyllur një tjetër sezon me rekorde, duke siguruar titullin e 10 në histori dhe përpasoi yllin e parë në fanel. Futbollistja Megi Doçi thotë se pas çdo viti kënaqësia është më e madhe, ndërsa pyetjes nëse sezonin e ardhshëm do të jetë sërish në Shkodër, preferohet të mos i jap një përgjigje.